ku vendime të mdha janë marrë në këto 27 vite. Vendime që e ndanë Shqiprinë nga diktatura dhe monizmi. Vendime që zgjuan shpresat dhe ëndrat e mbarë qytetarëve të vendit, të rinisat hershme, të burrave dhe grave, të djemve dhe vajzave, këtu në këtë sheshe e mbledhur, për të pa njëri tjetrin sy, dhe për të thënë të vërtetat e mdha që tash 27 vite i kemi murmuritur. A u realizuan shpresat dhe premtimet tuaja, ëndra tuaja të para 27 viteve? Flisni vlezë dhe motra, po do po jo? A ndiheni të përfaqësuar në tashu quajturën Republikë Demokracinë Aktuale Shqiptare? A ndiheni të mbrojtur e të shërbyer? Nuk ju dëgjoj. A ndiheni se parlamenti dhe qeveria punojnë për interesin tuaj? A ju anë bajtur premtimet me cilat ju mori votat e Tirana? A keni sot më shumë vende pune se para 3 vjetësh? A paguani sot më pak taksa se para 3 vjetësh? A i keni faturën energjisë më të lirë se para 3 vjetësh? A shërbeni më mirë në shëndetësi se para 3 vjetësh? A janë shkollat e Durrësit, ku shkojnë fëmijët e Durrësakëve, drita e syrit tuaj, më mirë se para 4 vjetësh? A jeni më krenar me qytetin tuaj se para 4 vjetësh? Po apo jo? Po apo jo? As me palmat? As me sheshin? As me plakat? Kjo është e vërteta e Durrësit, kjo është e vërteta e Durrësakëve. O erdi e tha mirë, ma thot dhe mua shpesh, Durrësi nuk flet shpesh, nuk flet me zët lartë, por kur vjen momentu i gjykimit, dit gjykoj si asnjë qytet tjetër. A ka ardhur momenti i gjykimit apo jo? A jeni gati të vendosni me votën tuaj? Këto 4 vite që shkuan, ishin 4 vite kohë e jetës tuaj dhe fëmijëve tuaj. Ishin 4 vite ku keni paguar 100 milion euro taksa. Edi Rama e mori këtë kohë për veten e tij, ju a mori këtë kohë qytetarëve dhe banorëve të Durrësit. Mblodhi këto miliarda euro. A solli diçka për ju këto 4 vite? Ku janë 300.000 vendet e punës, Edi Rama? Ku është shëndetësia falas, Edi Rama? Nuk përgjigjet para jush, nuk përgjigjet para opozitës, nuk përgjigjet para medias, ka një avë që bën estrat dhe koncert varjete. Me qitjane dhe me tuta, barsaleta dhe batut, por nuk e plogari dhe nuk bën bilancë. Ullet mes sheshit, qohet, flet, bërtet, këndon, fishkëllen, por nuk je plogari. A do dalëm e diramën të ashtyje dhe tre aftjera me koncert varjetet. E për të adini së është gati të bëjë dhe vertikalen këtur mes Durrësit. Vetëm mos t'ju përgjigjet se ku janë vendet dhe punës që premdoj. Vetëm që mos t'ju përgjigjet dhe mos t'a pysni se ku janë taksat e ulta për 97% shqiptarve. Alet me të vërtetat. Sepse të vërtetat e Edi Ramës janë ndryshe nga të vërtetat tuaja. Unë kam qenë afër jush dhe me ju në këtë qytet anë e banë bashkisë Durrësit këto vite. Kam takuar rininë e dëshpëruar për një vend pune. Kam takuar pensionistët kokullur sepse si që marrin me një dorë pensionin e dorëzojnë me dorën tjetër vetëm për faturë energjie dhe ilaçe. Kam takuar si përmarës të vegjën me lotë në sy, sepse punojnë nga mëgjesi dhe rindarë e nuk arrin dot të shlyen as taksat e shumëfishuara nga Edi dhe nga Gjush Gjakpirsi. Kam takuar tregtarët dhe pazarën e Durrësit, nuk e harroj kur emigrantin. Ja ku është. Të foli shpirti, të foli shpirti dhe trondit e një Shqipri tërë, si e ke emri të utëm? Gzim, të foli shpirti dhe trondit e një Shqipri tërë.
Ma të tronditje shumica qytetarve ishin gati të bënin gjithçka, gjithçka, e të merrin dorë gjithçka për të përmbysur këtë regjim. Gjak pirës që i solli vendit kaq fatisi, ekonominë e shkatruar, njerëzit pa punë. Por ja dita erdhi, Gzim Çela, për ty dhe qindra mira dursak. Mos harroni 300.000 vende dhe punës që premtoj dhe papunësin që soli. Mos harroni taksat e ulta që premtoj dhe faturat e taksat që ngriti. Mos harroni dëshpërimin që soli. Mos harroni krimin, drogën, pasigurin. Bëni gati, tjeti forc, vendimi të madh që kemi marrë të gjithë bashku. E ka marrë Shqipëria, e ka marrë Tirana, e ka marrë Kavaja nga ku erdha dhe ju sjell përshëndetjen më të përzemërta. Po Durrësia e ka marrë vendimin? E ka marrë apo jo? Për Republikën tjetër apo për tren? Për kë? Për Republikën e re? Ekonominë e fortë? Për nesër me sigurt? E një kryeministër? Jo të batutave e përsaletave, jo të tutave e qitjaneve, jo të ekspozitave e qefeve, që përdojnë qytetet si Telajo dhe krye bashkjakët, si që aja i për qefën e ti, që qenë gucimin të